Federata e Opozitës së Bashkuar zhvilloi një takim këtë të premte në kuadër të protestës së 11 korrikut përpara kryeministrisë. Sipas Flamur Nokës, në protestë duhet të marrin pjesë çdo shqiptar i cili është i shtypur nga kjo qeveri e që kalon vështirësi me financat dhe lirinë e tij. Çdo shqiptar ka arsye të protestojë. Çdo i ri dhe çdo i re do të ftohet në protestën e Partisë Demokratike dhe të Opozitës Bashkuar. Çdo nëpunës, çdo mësues, çdo pensionist, çdo fermer, çdo i papun ka arsye të pafundme për të bashkënduar me ne dhe për të bashkangjitur agjendës së Opozitës së Bashkuar për të reaguar në protestë dhe në mosbindje ndaj këtij narkoregjimi. Nuk ashtoi se kjo protestë do të kërkoj lirimin e Sali Berishës, si dhe rëzimin e kryeministrit Edi Rama. Kjo protestë do të jetë nisja e një reagimi popullor që do të vazhdoj për të detyruar këtë regjim, që të liroj liderin e opozitës si të vetmin të burgosur politik në Europë. Kjo protest do të jetë nisja e një vargë reagimesh edhe për të detyruar Edi Ramën si kreun e narkoregjimit dhe regjimin për të dhënë një zgjidhje politike për ngërçim politik ku ai e ka futur vendin dhe shoqërinë shqiptare. Aleatët dakordsuan të punojnë së bashku dhe të angazhohen në protestën e 11 korrikut, e cila do të mbahet në orën 20:00 në bulevardin Dëshmorët e Kombit.